Përshëndetje, nxënës të dashur. Njësia mësimore që do të mësojmë sot është forca e shtypjes. I marrim dy dërhem, njëri me mas 500 gram dhe dërhemi tjetër me mas 1 kg. Si që dini, edhe peshat e tyre ndryshojnë. Ky me mas 500 gram është e ka peshën 5 newton, kurse dërhemi me mas 1 kg e ka peshën 10 newton. Nëse i vendosim mbi një sfungjer, do të shohim se dërhemi me peshë më të madhe do të depërtojë më tepër në sfungjer se dërhemi me peshë më të vogël. Arsyeja është se ky me peshën e vet po vepron me një shtypje, po bën shtypje më të madhe në sfungjer në krahasim me dërhemin i cili e ka peshën më të vogël, po depërton më pak në sfungjer sepse pesha e tij është më e vogël në krahasim me dërhemin që është me peshë më të madhe. Pra, ku një trup vepron me forcë mbi një trup tjetër, si në shembullin ton, dërhemi mbi sfungjer, atëherë themi se trupi i parë, pra dërhemi, ushtron shtypje mbi trupin e dytë, pra sfungjerin. Nga ky shembull mësojmë se forca e shtypjes që ushtrojnë trupat mbi një sipërfaqe është e barabartë me forcën e rëndesës apo peshën e tyre. Forca që vepron pingull në njësinë e sipërfaqes së trupit quhet shtypje. Sa më e madhe të jetë forca që vepron mbi sipërfaqe, aq më e madhe është shtypja. Shtypje mund të caktojmë edhe nga veprimi i forcave tjera, e jo vetëm nga pesha. Për shembull, kur qepim me gjilpër, kur prejmë letër me gërshër, kur e prejmë mishën me thikë, kur prejmë dru me sharë, kur e ngulim goshtën, kur punojmë në kopsht me lopat e tjera. Në figurë shohim dy djem duke lëvizur në përbor. Të dy djemt kanë peshat barabarta, por njëri lëviz me këpuz e tjetri me ski. Këta dy djem ushtruen shtypje të ndryshme në bor. Djaloshi që lëviz me këpuz zhytet më thellë në bor, dhe më thonë ushtron shtypje më të madhe se djaloshi që lëviz me ski, sepse a i zhytet shumë e pak në borë. Pra, edhe pse djemt kanë pesha të njëjta, shtypjet në borë janë të ndryshme, sepse djali me këpuc po vepron në një sipërfaqe më të vogël, kurse djali me ski në një sipërfaqe më të madhe. Nga ky shembull mësojmë se veprimi i forcës së shtypjes varet nga masia e sipërfaqes ku ajo vepron. Sa më e vogël është sipërfaqja e shtypjes, aq më i madh është veprimi i forcës së shtypjes. Pra, aq më e madhe është shtypja. Forca e cila vepron pingull mbi njësinë e sipërfaqes së trupit përshkruhet me masin fizike që quhet shtypje dhe shënohet me shkronjën P të vogël. Pra shtypja që në ka barabart me forca thyë për si përfaqen, ose me formull, pra nëse me pëp e shënojmë shtypjen, forcen me fët madhe dhe si përfaqen me sët madhe, atëherë formulla për shtypjen është P baras F thyë për S. F është forca dhe njësia matës është një tonë, S si përfaqa, njësia matës e metri katror, dhe P shtypja, njësia matës e paskal shënohet P A. Pra shtypja është e barabartë me F thyë për S. Me qenë se njësia forcës është njëtoni, thyë për njësin e si përfaqës metri katror, njëton thyë për metr katror është e barabartë me Pascal. Nga kjo formullë, Pascali është e barabartë me njëton thyë për metr katror. Një Pascal është forca prej një njëtoni që vepron pingull në si përfaqën prej 1 metri katror. Emrin Pascal e ka marrë në bazë të fizikantit francez Blaise Pascal. Kur na nevojitet shtypje e madhe, përdorim sipërfaqe të vogla. Për shembull, përdorim thik apo gërshër të mbretta, gjilpërën ose gozhdën me maje, po ashtu për të shkruar, përdorim lapsin me maje. A dini pse kamionet e mdhenjë transportues, për shembull që bartin naftë me tonelata, kanë rrota të dyfishta?
ose pse tankat e luftës i kanë rrotat me zinxhir. Arsyeja është se pesha e tyre është shumë e madhe dhe gjatë rrugëtimit këto mjete kalojnë nëpër rrugë me baltë apo borë. Andaj, për të krijuar shtypje sa më të vogël, pra për mos me ngel në rrugën me baltë ose me borë, ju nevojitet një sipërfaqe më e madhe. Të mos harrojmë, sa më e madhe që është forca pingule, aq më e madhe është shtypja. Dhe sa më e madhe është sipërfaqja në të cilën vepron forca, aq më e vogël është shtypja. Detyrë shtëpie. Në librin e fizikës, faqe 76, ju përgjigjen një pyetjeve. 1, 2, 3, 4 dhe 5. Ka që ishte përsa në zëtë dashur. Miro pafshin në njësin e radhë.